temën e kungullit e sheh kudo në fermën Butler's Orchard në Germantown të Marylandit. Atje ka me mira kunguj që njerëzit shkojnë për t'i zgjedhur vetë. Ka edhe aktivitetet e tjera, si gjiro me mëz, lojra me rëshqitse dhe labirintet e misrit, ku mund të humbasë shkollaj. Every year there's always one or two people. Çdo vit ka njerëz që na marrin në telefon për të thënë se kanë mbetur në mes të misrave dhe kanë humbur rrugën. They can't get out. Vizitorët bëjnë xhiro me qerre dhe zgjedhin në fush kungujt që u pëlqejnë. Disa fëmijë zbulojnë këtu se frutët në ngjyrë portokalli peshojnë më shumë se sa mendonin. I was really happy. Tristin Piazza do ta gdhendi vet kungullin për festën e Halloweenit. Do gdhend fytyrën më të frikshme në gjithë lagjen. Pronare e fermës për 120 hektarësh është familja Butler. Vizitorët vinë këtu për të mbledhur vetë frutat, perimet apo lulet si pas stinës. Butler's Orchard u hap më tepër se 60 vjet më parë. Në atë kohë ishte një nga fermat e para ku vizitorët i mblidhin vetë frutat. Ferma u krijua nga 89-vjeçarja Shirley Butler dhe bashorti i saj që nuk jeton më. And it's a delight to go out on the farms, which I do a lot. Është një mrekulli të shkosh në fermë, gjë që unë bëj shpesh, të shohësh kungujt e bukur nëpër fush. Njerëzit i zgjedhin kungujt vetë dhe vinë dhe më falenderojnë, pra të gjithë kënaqen. I'm for everybody. Ken Miriam ka sjell fëmijët në fermë. I'm a kid at heart. Ai thotë se Butler's Orchard i sjell kujtimet e fëmijërisë së tij në Honduras. It's a little bit of what I Më kujtohet vetja kur isha fëmijë, prandaj më pëlqen të sjell këtu fëmijët një mundësi për të dalë jashtë qytetit. Nipërit e Shirley Butlerit janë rreth 30-tave, ata janë brezi i tretë që kanë fermën. Menaxheri Tyler Butler thotë se fëmijët që zakonisht i shohin kungujt vetëm në përdyqane, mësojnë këtu se si rriten. Dhe i thonë, I didn't know pumpkins came from... Nuk e dija që kungujt rriteshin në hardhi, që bima ka lule dhe rënj. There's roots. Këto vajzat të vogla mësojnë për kungujt gjatë udhëtimit të tyre të parë në fermë. To feel... I sjellin këtu fëmijët për të qenë pranë natyrës dhe frutave. Mamaja Tristan Piazzas thot se festivali vjeshtës për të është një ngjarje e përvitshme. Prindrit më sillnin këtu gjithmonë, tani unë sill fëmijët e mi. Shpresoj që i mbirt të jetojë në këtë zonë dhe të sjellë edhe ai fëmijët e tij këtu. He stays in the area and he can bring his kids. Në ditët tona është e vështirë të menaxhosh një ferm, prandaj Tyler Butler i vlerëson 10 mijëra vizitorët që vinë çdo vit këtu për festivalin e vjeshtës.